Almeida a voz. E se lhe aprei, Peters, este é Martuar, meto, Talgan, Seisman. Në një bisedë virtuale ka folur rreth njohjes me aktorin e njohur turk. Almeida Avazi ka zbuluar se sa vite ishte kur ka njohur Tolga Han. Për ta njohur diku tek 20 apo 21 vjeç. Po, lidhja jonë filloi kur isha 23. O zot sa e vogël pas kam qenë. Shkruan Almeida duke u përgjigjur një ndjekësi që e pyeti se kur ka nisur lidhja e saj me aktorin turk.